Sektori i biznesit do t'i ketë dyert e hapura në Bashkinë Shkodër dhe do jemi një zë i fortë për t'i krijuar të gjitha lehtësitë e mundshme që lejon ligji, por edhe duke investuar për të përmirësuar shërbimet ndaj jush. Ky ishte mesazhi që përcolli në takimin e tij me biznesin e vogël në tregun e Zdrales, kandidati për kryetar bashkie i koalicionit Shtëpia e Lirisë Barspahia. Ai u njoh nga afër me problematika që ato hasin, ku një prej shqetësimeve më të mëdha është mungesa fuqisë blerëse dhe rritja taksave nga ana e qeverisë. Okay, s'ka si mua shifë, bash kret. Do bëjmë çmos për Shkodrën, nërë që ta nërëshojmë pak realitetit se ka nevoj për nërhymje e përdor. Do të bëjmë më mirë. Do t'i japim tanë bashk, duhet. Ta bëjmë për Shkodrën një herë në rallë parë, më sa nëjë edhe për tanë Shqipnin. Kena parë që po ndjenim shpres, kemi shpres. Êshtë një gjë shumë e mirë që po në gjallet shpresa. Kjo është një gjë endër. Pre familjes time, se i thonjë për gjithësi, i në gjithë me krohën tuj, historikisht në mënojnë me mjetu. E fështirë, situatë e fështirë, kohën e fështirë shumë. Shkodra me ty jashtë. Ti jopi me tana forcët me do të gjashtë. Shkodra me ty jashtë. Me fitore i shala. Flumë goja. Falemdhe. Shkimi më shtetin tënde. Falemdhe. Vetëm turin fitore. Në kina halin që nesë këtë vesh kujtar në kesh tu si trek, se kina halin e jetes tonë. Pa dëshim që do të keni vëmendjen tonë në absolute. Se një kytek duhet me qëndu se na jetojmë. Janë gadi 500 familje që jetojnë i tu, me zi jetojnë. Ta prif zotit marën se se tjetë jeta jena me ju. Do të bëjmë bashkinë e Shkodrës, krejt afer qëtëtarve, në mështetje qëtëtarve. Në djerëm për i gjepit shumë dhe këmë atë e përshë, so kina djerë dhe në 2013. Një loj agresivitetit, një loj abandonimit që ka pas se vërisja qëndërore e kërshin Shkodrës e Shkodranve. Situata është bëjë jashtëzakonisht e vështirë. Nevojitet i ndryshimi madh, i cili duhet me fillu me datë gjashtë për i Shkodrës. Tregjet do të jenë një prej pikave ku do ndërhyjme plane konkrete investimesh për të përmirësuar gjendjen e tyre, që tregtarët dhe blerësit të marrin shërbimin e merituar, shtoi Spahia. Me zis kina prit për Arto, ashtu. Presim shumë prej dejet. Vajti gjysora, a kanë kalu dhe vetë gjeset, për ditë tja punë. Bashkinë Shkodër do të keni mështetje, Bashkia Shkodër do t'jetë e hapun për të gjitha problematikat tuja. Me garantu... Ne e fitash si mjetë edhe ne bashkë për Shkodër edhe 4 tira i kënë gjepë. Vese dytyra ke shumë për Shkodër. Pesht mollë ke... Dhe në hapë do t'a keni gjithmonë edhe ju, të unë. Po dhe ditë s'ke zemi u. Kandidati Spahia mori mbështetje masive nga tregtarët e Zdrales, të cilët shprehen bindjen se me 6 mars kandidati Barspahia dhe koalicioni Shtëpia e Lirisë do të jenë fituesit e bashkisë Shkodër.